Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse djërstist një sa herë që flini, vuani nga këto së të mundje. Zdimi natën duke unë djërë të nëzet dhe me djërst, është një nga ndinjat më të pakonçme. Këto valë të nëzetësist intensive, mund të ndërpresi një gjumë të mirë dhe të lëndë të ndjesh nga daltë të nesërmen. Pra të kuptuarit se qëfar mund të shkaktoj djersën e natës tuaj, është hapi i parë për të ruajtur ato. Këtu do të gjeni disa nga shkakët më të zakonshme të djersitjeve të natës, me gjitha të është të rëndësishme të theksojt se djersitja juaj e natës mund të shkaktojt nga klima e nëzet në të cilën ndodheni. Shumë batanie ose madje dhe një dyshek shek që mban trupin tuaj të ngrot. Nëse nuk është kështu, një nga këto shkache mund të shpegoj pëse për përjetoni djersitje natën. Menopauza në pauza, në thelp djërstitja natës mund të jetë afsh. Gratë që janë në përjudhën e menopauzës, shpesh përjetojnë këto afshe në kohë të ndryshme gjatë ditës por s'i dëmos gjatë natës dhe s'gjohen buluar me djerës. Infekcioni Një infekcion si tuberkulozi ose inflamacioni në eshtra mund të shkaktoj djerësitje natën. Infekcioni tjetër serios që shkakton të një të një është sida. Angthi Stresi dhe angthi mund të shkaktojnë që trupi juaj të djerësitjë gjatë natës. Simptomat të tjera të angthit përfshin nervozizëm pensioni dhe probleme të gjumit. Qregullime të gjumit Apnea shkateruese e gjumit, ose të ndë një qregullim gjumi, mund të shkaktoj djërstitje gjatë natës. Simptomat të tjera që mund të shëqërojnë qregullimin janë pa gjumësia, mbytja gjatë natës, si dhe presjoni i lartë. Nësë ju ndosë që të zjoni në mes të natës dhe të shosh që astëkun, qarqafë dhe robatë, janë bërë që në djerës. Mos me ndoni vetëm një rezik. Nuk po flasim për rastet kur temperatura e dhomës është shumë e lartë, apo ju jeni mbuluar trash, pas të jeshtë nërmale që ju të djersiteni. Por kur ambienti i dhomës është mës të nërmal dhe ju zdojni që unë në djerës. Me në pauza, Gjatë kësaj për kalimtare, firmat për jetoj në afshët të nëzeta, dhe shpesh ndohë që gjatë natës gjumi ju dal nga këto të fundit. Teprimi me alkolin është gjithashtu një arsye, përse dikush mund të zdihojt në djerët. Nëzirja alkolit jashtë nga organismi, bën që trupi juaj të mbulohet me bulsa djerëse, por toksinat janë të liruar nga trupi. Së mundit kardiovaskulare, Pas të dy zetave, njërzit janë mërti për të rizikuar të preken nga së kardiovaskulare. Edhe nëse nuk vuani apo nuk kurojni për këtë sëmundje, nëse për shumret me radh, jeni të zjuar të djersitur, duhet të bërni një kontrol të kardiologu. Djersit janë atë në shenje sëmundjeve të zemrës. Hipoglicemia Nëse ju vuani nga nivelli i ullët, i sheqerit, mund të ndosht që të zion i natën të djerësitur. Trupi juaj është duke luftuar një infekcion. Në qoftës të trupi juaj është duke luftuar kundër një së mundjeje apo infekcioni, kjo gjëndi mund të shkaktoj djerësit gjatë natës. Kjo gjë mund të vazhdoj për dit ose edhe për javë dhe pse simptomat e tjera mund të jenë shtukur. Vuani nga tiroidet, Djerësitja natën është një simptome zakonshme për ata personat të cilët vuajnë nga hiperaktiviteti i tiroideve. Disa medikamentet të caktuara të cilat shkaktojnë djerësitje. Djerësitja natën mund të jetë efekt ansor. I shumë barnave Ilacet kunder depresionit dhe ato të diabetit janë në kryët të kësaj listeve të barnave. Sistemi juaj imunitar është duke mos funksionuar. Qregullime të autoimune janë gjëndit kur sistemi imunitar ga pimisht identifikon diçka normale si një rezik për shëndetin. Këto së mundje mund të shkaktojnë djërstitit të tepër të natën. Ka njërës të cilët djërstisin shumë natën dhe jo për shkak të temperaturës të brëndshme, apo batanieve mbi vete. Dersitja e te gjatë natës për faktor të pa njohur, ka të bëj kërësisht me një problem të fshehur mjekësor. Këtu do të mësoni për përshka që të ndryshme mjekësore të dersitjes të te gjatë natës. Hipertiroidizimi Gjeshmëria në të nëzetësis dhe djersitja janë dy për simptomave më shpërthyese të hipertiroidizimit. Tiroidja kontrolon metabolizmin dhe nësa jo prodhon shumë hormone, trupi punon më shumë se që duhet. Temperatura rritet dhe njeriu është i uritur dhe ka shumë etje. Nivelli ullët i sheqerit në gjak. Nivelli glukozës në gjak mund t'ju bjerë natën, dhe kjo manifestohet me djersitje gjatë natës. Për këtë arsyre rekomandohet që për para gjumit të konsumoni disa kafshata, të një ushqimit të shëndecëm. Humbja e ndjenjave në gjumë, apne e gjumit ka të bëjmë ndërprerin e gjumit për shkak të vështirësive në frimarje. Kjo gjë, nëzit prodhimin e tepër të djersës gjatë natës. Urthi Urthi mund të ndërpres gjumin dhe të shëqërojt edhe me djersitjet të tepërt. Për këtë arësyrë rekomendohet që të ha një vaktit të vogla dhe jo për para gjumit shmagnit të skuqurat, domatet dhe ushimet me ndyr. Limfoma Shumë pritumoreve që njohim shkaktojnë djersitit të tepërt, por me prapëra për tyre është limfoma e cila ka piknisjen të eksistemi imunitar. Përdorimi medikamenteve Shumë barna si aspirina dhe ibubrofeni shkaktojnë djersitit të tepërt, Këtu përfshihën edhe i lachet kondër depresionit apo trajtimet hormonale, turbekulozdi. Dersite e te për gjatë natës është simptome tuberkulozit e cila shfaqet me kohë të fort dhe sekreciona me njolla gjaku. Angthi Angthi që kulmon me ndrat të frikshme dhe stërmunduese, shoqërohet me dirësitjet të tepërt gjatë natës. Menopauza, dërësitja e tepërt mund të jetë edhe simptome menopauzës dhe ndërpërjërisë të ciklit e gratë. Menopauza gjithashtu shëqyrojt me angë dhe depresion. Infekcioni Infekcionet bakteriale manifestohen me temperatur të lartë, por edhe me djërstitjet të tepër gjatë natës. Si të trajtoni problemin e djërstitjes të tepërt gjatë natës. Ullje temperaturës të dhomës të gjumit dhe ventilimi i saj bën gjumin më të lehtë për njerëzit që djersisin tepër gjatë natës. Ekspertët rekomandojnë përdorimin e çarçafëve dhe rrobave prej pambuku që përthithin djersën. Shmangni materialet sintetike që ju zën frymën. Përpiqni të identifikoni shkakun e djersitjes së tepërt dhe më pas të konsultoheni me mjekun tuaj. Zakonisht temperatura e trupit bie kur flem, për pavarësisht kërsaj në përstëri djersim. Kjo ndodh për njësër shkaqesh. Në të shumë të në rasteve, djersit janë ndodhë nga dhoma e të nëzehur, ose nga mbataniet dhe mbulesat e shtratit. Për të shmangur këto dy shkaqes, siguroni që të keni një dhomë, rreth 20 gradë Celsius dhe bataniet të jenë me material natural. Nëse djersis një atë herë, Duhet të shih një shkacet e tira. Fjetja nudo apo paroba është përstërin një shkak për djërsitjen. Kjo sepse trupi është ekspozuar ndaj temperaturave të larta gjatë natës, qka e bënd të djërsi, vish një blus pambuku dhe do të jeni në regu. Nga anë atë tjetër, vakte tuaja janë një tjetë katalizator i djërsitjes natën. Nëse ju hanivon, atëherë trupi juaj do të kërkoj të dikë kaloritë që ju morët, pa qka sa ora mund të jetë një e natës. Rritja e temperaturës do të thotë djërstitje, e një të gjë vlen edhe nëse vakti i fundit është te për i bolshëm. Nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Palimin që e pat video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënur që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!